ლეთოშეკონ თანი ემორტიმინ აციდევე აციდეთ დუატო პექსოი ჩი ან სუბსტანცა ჩი პორმაინ პათიეტორ ჰიდროჯენ ნუ ფაქტ ატო კორ ჰიდენ ნუი რისინ პერჩენდრიმინ ე იონევე ჰიდროჯენ დუკე კრიუარ ნი მედის აციდ ნუ ლიდე მე ემორტიმინ ე აციდევე ju duhet bëni kujdes shumë të madh. Duhet pa tjetër që ato ti memorizojmë duke i vendosur në një tabel emrin e acidit me formulën kimike për kace. Por, në emërtimin e përbërjeve që rjedhin nga acidet, ne duhet të dim dhe emërtimin e mbetjes acide. Çfarë është mbetja acide? Mbetja acide është grupi atomik që mbetet pasi largohet hidrogjeni nga acidi. Gjithmonë, mbetja acide është një grup atomik me ngarkesë negative. Numri i ngarkesës është baraz me numrin e hidrogjeneve të larguar. Në të njëjtën kohë, ngarkesa e mbetjes acide tregon në të njëjtën kohë dhe valencën e mbetjes acide ose të grupit atomik që përfaqëson mbetjen acide. Atëherë, le të njihemi me acidet më kryesorë. Në klasat më të larta, ju do njiheni edhe me acidet të tjerë. Acidet kryesorë për të cilët ju duhet të memorizoni formulat kimike dhe emrat përkatëse janë. Acidi klorhidrik, formula përkatëse është HCl. Mbetja acide, pasi largohet hidrogjeni, mbetet vetëm klori. Po klori e ka një ngarkesë negative sepse një hidrogjen largohet. Kështu, duke ditur në mendjen tonë formulën e acidit, ne e dim sa është valenca e mbetjes acide. Po si emërtohet mbetja acide? Emërtohet klorur. Acidi bromhidrik, HBr. Mbetja acide, Br- largohet një hidrogjen. Emërtimi i mbetjes acide, bromur. Meqense është një ngarkesa, do tjetë një valent. Acid jod hidrik, H, I, simboli jodit është I. Mbetja acide, I minus dhe emërtohet, jodur. Acidi sulf hidrik, H, 2, S. Mbetja acide është S, 2 minus, pse 2 minus? A ka 2 hidrogen acidi? Largohen dy hidrogjenet dhe mbetet me dy ngarkesa negative. Sulfur, kështu, grupi atomik sulfur është dy valent. Acidi sulfurik, H2SO4. Mbetja acide është grupi SO4 me dy ngarkesa negative dhe emërtohet sulfat. Joni sulfat 2 minus tregon që i gjithë ky grup atomik sillet si një grup me valencën 2. Acidi nitrik, HNO3. Atëherë mbetja acide do të jetë NO3 minus dhe emërtohet joni nitrat. Valenca është 1. Acidi karbonik, H2CO3. Mbetja acide CO3 2 minus, me qënëse 2 hidrogjene largohen. Dhe emërtohet karbonat. Acidi fosforik, H3PO4. Mbetja acide pasi largohen 3 hidrogjen, PO4 me 3 ngarkesa negative. Dhe emërtohet fosfat. Ky grup atomik, me qënë se ngarkesa është 3 minus, do të thotë që ky grup atomik
është trevalent. Ju mund të thoni, po si mund t'i memorizojmë, si mund t'i mbajmë mend emrat dhe formulat e acideve. Kjo vjen me praktikë, sa më shumë praktikohemi, aq më shumë i fiksojmë. Por, për të ndihmuar veten tonë, po të shikojmë, ne nxjerrim disa rregulla. Pra pashtesa hidrik merret e merr ai acid që nuk ka oksigjen të pranishëm në formulën e vet. Pra të gjitha acidet që nuk kanë oksigjen, marrim pra pashtesën hidrik. Pra vendoset fjala acid që nënkupton hidrogenin dhe emri i elementit duke i shtuar pra pashtesën hidrik. Për shembull, hidrogen dhe klor. Acidi, klor, hidrik. Një tjetër rregull që mund të vendosim në mendjen tonë. Të gjitha acidet që kanë squfur kanë gjithmonë dy hidrogjene. Pra të gjitha acidet me squfur fillojnë me H2S ose H2SO4. Kështu. Ne mund të themi edhe faktin tjetër që në qoftë se emri i acidit përfundon me hidrik, mbetja acide do të marri pra pashtesën ur. Pra pashtesa hidrik e acidit shndërohet në pra pashtesën ur tek mbetja acide. Këto janë disa nga rregullat që ne duhet të përdorim për të mbajtur mend formulat e acideve. Por, gjithsesi, theksoj që duhet të praktikoheni sa më shumë për të fiksuar edhe emrin, edhe formulën e acidit. Sepse kur dim formulën e acidit, ne shumë kollaj mund të gjejmë se cila është mbetja acidet.